أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta. O Zot, ty të qofshim fal, ty të takon falenderimi për çdo mirësi dhe begati. O Zot, ynë ty të lutemi na fal dhe na mëshiro, nëse ti nuk na fal ne jemi të humbur dhe të shkatruar dhe të mbaruar në këtë jetë dhe në jetën tjetër. O Zot, ynë ty të lutemi na oriento për tek më e mira ti e Zoti i orientimit dhe i udhëzimit. Pa orientimin tënd çdo logjikë dhe çdo mendje dhe çdo zgjuarsi është e kot. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na fal neve mirësinë e kësaj jete dhe të jetës tënde. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i mëshirës, Zoti i faljes, Zoti i udhëzimit, Zoti i orientimit, Zoti dhuruesi i begative, i vetmi Allahu Xhelle Xhelaluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu Xhelle Xhelaluhu. O Zot, ty të lutem të na falësh edhe të na mëshirosh. O Zot, ty të lutem të na falësh sinqeritetin edhe vërtetësinë në thënien dhe në vepra. O Zot, ty të lutem kur o Allah mos ndodhi që ne dhe bëhemi ur mbi të cilën njerëzit kalojnë për në xhenetet e begata e pastaj ura shembet edhe bie vetë në zjarin e xhenemit. O Zot, na ruaj. Amin. Të nderuar vlezër dhe motra muslimane, kemi vazhduar që në hutbën e kaluar disa tema të cilat kanë bëjnë me cilësit e një grupi, me cilësit e disa njerëzve, të cilët nuk janë grup do si do, ose nuk janë njerëz do si do. Nuk janë as parti, nuk janë as lobing, nuk janë as gjë nga këto që mund të mendojë dikush, por se janë njerëz të cilët Allahu Xhelle Xhelaluhu i quajti me emrin më të bukur, Ibadur Rahman, robët e mëshiruesit. Fjala rob, tham, nuk është ndonjë fjalë që t'jep ndonjë prestigj. Nuk është ndonjë fjalë që t'jep ndaj krenari kur të kalosh në rrugë, po vetë fakti që ajo bashkangjitet me fjalën Rahman, me fjalën, me emrin e Allahut Xheleshanu, aty i fiton të gjitha pikët edhe pozitat. Pra që ti jesh robi dikujt është diçka skandaloze dhe është diçka shumë e vogël, po ti jesh robi Allahut Xheleshanu, kjo është gjë më e madhe dhe kjo është ajo që jep krenarinë edhe bukurinë këtij emri edhe këtyre njerëzve. Elus Allahun Xheleshanu që neve të na bëj prej tyre. Amin. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardhi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. E robët e mëshiruesit janë ata cilët kur hecin në tokë hecin me qetësi. Hecin me qetësi, tham herën e kaluar, jo se janë të mbaruar, edhe jo se janë njerëz që s'kan fuqi, edhe jo se janë njerëz që nuk dinë me bëj hile dhe mashtrime. Por se frika dhe dashuria për Allahun Xhelle Xhelalu i bëri ata që t'jenë të kujdesshëm dhe t'jenë korrekt me njerëzit. E kur Allahu Xheleshanu përmend ecjen mbi sipërfaqen e tokës, e përmend si lëvizje këtë, jo se përjashton lëvizjet e tjera. Por se gjatë ecjes, pra gjatë ditës tënde, ke të bësh me njerëzit, merr dhe jep. Ke të bësh me njerëzit, ke punë, pra ndron me ta. Gjithashtu shkëmbehesh me ta, përballesh me ta në të gjithë to marrëdhënie që kanë të bëjnë me daljen tënde edhe me ecjen nëpër rrugë. Ato ecin me butësi dhe me korrektesë dhe me qetësi, siç thamë neve, ka qenë
ecja e një prej ulul azmi min ar-rusul, prej profetëve të mëdhej Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, jo ecja si njëri i marrum, sikur je i smun edhe sikur nuk ke je nuk e lidhje me dynjan, sikur nuk je fare këtu në realitet, por se ecje me energji, ecje me dinamik, por se me qetësi edhe me butësi, pra në atë formë që njeriu mos mendojë keq për ty derisa nuk ta humb ty buzëqeshjen edhe mirësinë që duhet shpërndarsh për tjerët. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Cilësia e dytë e këtyre njerëzve që bëjnë pjesë në grupin e robëve të mëshirusit është një cilësi shumë e lartë, është një cilësi shumë e mirë. Ata shpërndajnë mirësi edhe shpërndajnë dashuri edhe shpërndajnë vlera, ato shpërndajnë edhe rrezatojnë vetëm dritë kudo që i shkel këmba. Janë njerëz prej cilëve nuk ka keq, janë njerëz prej dorës tyre janë të rujt njerëz të tjerë edhe prej këmbës tyre, edhe nga gjuha e tyre janë të rujt të gjithë tjerët edhe janë të shpëtuar, janë të sigurt. Ata vetëm mirë ke prej tyre, nëse nuk ke mirë, nuk ke keq kurr, nuk bëhet fjalë, sepse këto janë miqtë e mëshiruesit Allahu xhelleshanuhu. E këto njerëz jo vetëm prej tyre kanë fituar dhe gjithë njerëzia dhe njerëzit e mirë dhe korrekt, po prej tyre kanë përfituar edhe ignorantët edhe xahilat, thot Allahu xhaleshanu Kur'an famlart. Saqë edhe kur ju flasin atyre xahilët, kanë vënë qëllime të qarta në jetën e vet edhe ecin, edhe kanë qëllimet, kush janë qëllimet, me qenë rregull me Allahun xhaleshanu, qoftë marrëdhënie me njerëzit, qoftë marrëdhënie me Allahun, me vetveten, me familjen, me të gjithë, në këto qëllime dhe në këto objektiva që kanë, nuk mund t'i pengojë ato një xahil që i del rrugës ose një ignorant, një njerëz pa udhëzim, që nuk ka lidhje me rregullat, me parimet me Allahun xhaleshanu. E kur don me i penguse shejtani të fut pengesë sa rrugës, e kur ju flasin atyre me fjalë të ulta, kur ju flasin edhe ngacmojnë me shpivje, me ofendime, kur ju flasin me fjalë të cilat nuk janë të hijshme, atëherë çfarë thon këto robët e mëshirusit, to që janë grupi i zgjedhur dhe i dashur i Allahut xheleshanu, prej cilve mund të jesh edhe ti, mund të jem edhe unë, kemi të hapur mundësinë që të jemi prej robëve të mëshirusit. Prandaj edhe Allahu xheleshanu i përmendi cilësitë, kush mundet që të bëhet prej tyre le të bëhet. Çfarë thon? Qalu selama, paqe. Nuk kam kohë me humor me gjona pa vlerë. Nuk kam kohë se koha është shumë më e shtrenjtë se sa të merresh me gjëra të cilat nuk sjellin dobi as në dynjë dhe as në ahiret, por se vetëm se thjesht ul nivelin edhe pjacën. Ato e kanë kuptuar se të hysh në rrethin e miqjve të Allahut xheleshanu është pjatë shumë e lartë, edhe është pozitë shumë e lartë, edhe nuk mund t'ulet kjo me gjëra të cilat dalin rrugës, pra edhe me pengime që dalin rrugës. E kur dikush prej tyre të fton, edhe të fton ty në një vepër të keqe, të fton në një mëkat, mund t'i kesh pas shok përpara, mund t'i kesh pas njerëz të afërt edhe të ngushtë. Qalu selama, paqe. E kemi lënë këtë rrugë, jemi largu nga e keqa, nuk dum më me u bë pjesë me të keqen, paqe. Vetëm mirë keni prej nesh, vetëm na leni rahat edhe vazhdojnë rrugën edhe objektivat. Se marrëdhënien nuk e kanë më me të vegjlit edhe me të paorientumit, po e kanë me më të madhin, me Allahun xhelle xhelaluhu. E neve Allahu xhelle xhelaluhu kur na foli për këto njerëz, na dha edhe një apel shumë të madh, ku janë ata të cilët shpërndajnë mirësi për njerëzit, ku janë ata të cilët jo vetëm njerëzit e tjerë, por nuk kanë kursy as besimtarët me fjalë të ulta edhe me fjalë dobta edhe me fjalë pista, ku janë ata të cilët nuk rrinë edhe nuk i rri shpirti duke shpife dhe duke përgoju, ku janë ata të cilët jo vetëm që kur ju fol keq nuk thejnë selam, po e vazhdojnë të keqen vetë parët, ndërkohë që nuk merret askush me ta, ku janë ata cilët nuk i lejnë rehat, pra gjuha edhe dora e tyre njerëzit e tjerë ose besimtarët. Këta njerëz të mirë që janë robët e mëshiruesit, ky grup i begat edhe ky grup i dobishëm edhe ky grup kaq i hijshëm edhe kaq i fitshëm, e kanë kuptuar se të futesh në rrethin e robëve të Allahut xheleshanu i ka disa rregulla, si çdo shoqëri tjetër që ka rregullat e veta, e mundohen të jenë të përpikt me rregullat. Dhe e din shumë mirë se nëse njeriu nuk do të merret me tilla gjëra, ka kush merret edhe ka kush i mbron, ka kush i suporton, se nuk janë më vetvetja, ato janë grup, edhe janë një rreth të cilët i ka futur Allahu xheleshanu, pra në miqësinë edhe në dashurinë e vet. Tregon Imam Ahmedi në prezencë të profetit alayhi salatu wasalam, si shtuhet në hadith vërtet,
ishin dy njerëz që kishin filluar duke u kap me fjalë, dy besimtarë në kohën e profetit alayhi salatu wassalam. E njëri e shante edhe ofendonte me të patkeq. Kjo lidhet me devotshmërinë, kjo lidhet me dinjitetin, kjo lidhet me karakterin, me edukatën, gjitha rrjedhin prej besimit. Masi je musliman, rrjedhin prej besimit gjitha. E në momentin që ti e hudh fjalën pa e peshuar dhe hudh fjalën pa të keqë dhe pa të klif. Ndërkohë që neve themi hadithet e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam dhe neve këtu zbresim edhe lexojmë pra ajetet e Kur'anit të qarta dhe të freskëta si ditën që i zbriti Allahu xhelle xhelaluhu mbi sipër 7 qejve, atëherë nuk ngelet më asnjë justifikim tjetër me thon, kushdo prej njerëzve, kushdo qoftë ai. Siç thot një prej sahabëve, thot pritet me zbrit mbi ju dënimi Allahu xhelle xhelaluhu. Pse i thon? Po un po ju them juve, thot profeti alayhi salatu wassalam, kurse juve më thoni ka thon Abu Bekri dhe Omeri, duke kundërshtu fjallën e profetit alayhi salatu wassalam. Kjo thot është hata e madhe dhe kjo është me të vërtet është finalja, është e funit fare. Para fjallës profetit alayhi salatu wassalam, para ajeteve të Kuranit, librit Allahu xheleshanu, gjithë tjerat bin poshtë. Atëherë dy veta u kapshin me fjallën prezencë profetit alayhi salatu wassalam, edhe prezenca e dërgumit Allahu nuk i bote me pushu njonin prej tyre, derisa ajo ofendote. E i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam, paqja e Zotit qof me të shifte, ndërsa tjetri i thotë paqja, selamun alejk, paqja qof me ty, me kuptimin mle rahat për me, nuk e keq o vllai im. E profeti alaihi salatu wasallam i thotë të pranishnve, këto të dy thotë, i cili njoni shahë dhe tjetri nuk e kthe sharjen, por se vetëm thjesht thotë paqja, Allahu xheleshanu ka caktu një engjëll i cili është mbi qyrës i këtyre të dyve në këtë moment. E ky që pa e shah, ai që pa e shah tash që i thot ti e kshu e ti e ashtu, engjëlli Allahu xheleshanu, një krijesë pa mëkate që i bindet Zotit vetëm, një krijesë e bekuar, i thot, jo, ai nuk e meriton, po ti je i tillë, thot. Edhe për ty, thot, vlen këto fjalë, i kthete përgjigje engjëlli Allahut, meleku i Allahut. Ndërsa ky tjetri që i thot e paqe, paqe, i thot, jo, jo, nuk ka paqe për atë, paqja e Allahut është për ty. Imagjino, domethënë ato njerëz të cilët janë rob të mëshiruesit dhe engjujt e Allahut xheleshanu bën kram ato. Pse? Sepse emrin e kanë shumë të lartë dhe kanë hyrë me një rreth që me të vërtet duhen respektu edhe duhen suportu. Vlezër edhe motra, duhet me kuptu se në fjalorin e muslimanit vetëm diçka nuk ekziston: fjalori i fjalëve të pista. Këtë hiqeni nga menja edhe largoheni i herë për gjithmonë. Ai muslimani i cili ndy gojën e tij, ai muslimani i cili fliq gojën e tij, dijeni se kjo është mëkat, edhe kjo është një fjalë e cila e mërzit Allahun xheleshanu. Qof moment mërzitje, qof pa mërzitje, edhe shumë turp për ata të cilët ju ka bë si vesë dhe ju ka bë si rrugë, kjo duhet me heq dorë urgjentisht, nëse doni me thonë që jemi musliman, pastaj qofse do me thonë që jam musliman, bo ça dush pastaj, se nuk ka rregull edhe nuk ka pastaj as ringjallje dhe nuk ka pastaj as shpërblime dhe nuk ka as përgjegjësi për Allahut xheleshanuhu në mendimin edhe në besimin atyre që janë musliman. A nëse do besosh se ka Allah, nëse beson se ka ditë gjykimi, atëherë vllai im, i ka dy rregulla kjo punë dhe i ka dy parime të cilat duhet me rujt fort, me u përgatit për atë ditë që vallahi është hak edhe është e vërtetë që do dalim përpara Allahut xhelle xhelaluhu. Korrektesa me njerëzit të cilën neve na e mëson Allahu xheleshanu edhe robët e mëshiruesit nuk çalojnë te kjo punë. Korrektesa me njerëzit siç tregohet në histori, ka qenë një person i cili i merr borxh dikujt, ishte mysafir me event largët. I merr borxh dikujt edhe i thot kam nevojë, thot do kthehem vendin tim, thot kam nevojë për borxh 1000 dinar floriri. I thot ajo vllajim, po ti jap, thot se çe ke musliman, çe ke vllajon, po kush është dëshmitari kësaj pune? I thot e ku ka dëshmitar më të mirë se sa Allahu xheleshanu? Po kujt ja lejm garanci, thot, kush do dali garant për këtë punë? Kush do dali kefil pra që ta mori përsipër këtë punë edhe të maj borxhin tat? E ku ka kefil edhe garant më të mirë se sa Allahu, o vllajim, thot? Un thot, ja ku është Allahu dëshmitar edhe Allahu thot është garanti kësaj pune, se un do t'i kthej ty në momentin edhe në kohën e duhur. Imagjinoni i vuni Allahun përsipër kësaj gjoje. E njerëzit kur i vjen Allahun xheleshanu përsipër i gjoje, duhet me qenë shumë të kujdesshëm,
Se në qofë se i kevon Allahu Gjeleshanu për si për i gjojë Rujo ki frikë Zotin Mos ndodhi që në emër të Allahu Gjeleshanu jetu mashtru ose jetu abuzu. Kjo është gjëja më ulët. Njerëzit për gjonat më të shtrenjta betohen, e tjetri kur betohet për fëmijën ose për familjen që ne e dim shumë mirë që nuk lejohet, mos më thyje nëse do ta thyjë ton çeka pa burr ky. Jo burr, po çeka pa burr. Në qoftë se do betohesh për Allahun që e ke më të shtrenjtën, nuk lejohet me rrejt kështu, e jo më i von Allahun për si për gjonave si garanci. Allahu Ekber. Atëherë i thot Meri vllajin borxhin, thot kemi von afatin. Higën venin e vet, ishte vend që u shkote me anije, nuk kishte rrugë në kom. Higën venin e vet edhe kur afro afati i bo lekët ky borxhmarsi, edhe i fut lekët në një qese, pra i fut lekët në një trajse të vogël, edhe i bo gati që t'ja kthej atit personit që ja kishte marrë dhe duhet ishte shumë korrekt, se garant kishte vonë Allahun edhe si dëshmitar kishte vonë Allahun. Atëherë del për ditë dilte që të shifte mos kishte në anije që nisej për vendin e tij. Derisa qëlloj që s'kishte mjet pra që lundrote për atje, e merë borgjin si që kishte, edhe thot, o Zot, thot, ti që je dëshmitari kësaj pune dhe ti që je garanti kësaj pune, ti për e shef që unë nuk kam mundësi që t'ja kthej vllajt tim borgjin në kohën e dur. Ja ku për e vej në një kuti druri këtë borgjë, ose për e vej në një trung duri, për i fus brënda ato si shtransmetohet, edhe për i nisë që t'jem korekt. Ti jem korrekt dhe pastaj me anijen e parë nuk u mjaftu vetëm me kaq. E shkruajtin letër, ky është borxhi i filanit, birit filanit, edhe nuk u mjaftu vetëm me kaq, po duke rujt prapë që të vitë anija e parë. E kur erdhi anija e parë mas një muaj apo sa ditësh, i hyp anijes prapë me lekët me vete. Tjetri nga ana, tjetër dilte. Kishte afru koha, i duheshin lekët, ishte haku vet, ishte gjaku vet. Edhe mendote pra për vllajin e tij, ky që i vuni Allahun kësaj pune. Edhe ky që i vuni Allahun pra si garant kësaj pune. Imagjino, dilte për ditë që të gjete korrektesën atit nga ana tjetër e detit, derisa një ditë duke u kthyer në shtëpinë bregun e detit gjen një trung aty, edhe thot me që nuk paska ardha, ai po e marr me vete kët. Kur e ça trungun vatrën e vet aty te oxhaku, e shef që mrena kishte legët edhe letrën që ky është borxhi i filanit, birit filanit. I kemi vënë Allahun kësaj pune neve. I kemi vënë Allahun, i kishin vënë Allahun, ato e Allahu Xheleshanu është i plot fuqishëm. Mas i muaj vjen ania edhe vjet tjetri direkt ke dera e atit borxhdhënësit, i bi derës e i thot ja ku i ke legët të vllajim ma bo halal. Pasha Allahun është Allahu dëshmitar, unë jam munu me t'i sjell, po nuk kishte thot mjet me ardh. Se vallahi thot nuk lesha thot pa t'i sjell. Thot o vllajim thot hik thot se është kry borxhi jot e ka sjell ai që ishte garant dhe ai që ishte pra dëshmitari i kësaj pune, Allahu xhelle xhelaluhu. Kjo është korrektesa që duhet jetë me njerëzit. E jo me fol pasaj për raste kur tjetrin e pren bes, jo me fol për raste pasaj që tjetrit i thu vallahi billahi tallahi ai ta shkruajm në emër të Allahut si dushti me të gjitha berru fe ça duan i vëm garant e kështu sa merr lekët edhe fiket tjetri pasaj largohet e nuk e gjet dot më, nuk e kap dot më se ku është korrektesa këtu. Vallahi këto nuk janë robët e mëshiruesit, nuk janë robët e Allahut xhelleshanu. Elus Allahun të na falë, të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wal udwana illa ala adh-dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al amin nabina muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Thot Hasan al Basri, dietari i madh dhe mendje dritur i islamit, zoti e mëshiroft, kjo është dita e tyre, kjo është dita e tyre, e mbushur me mirësi, e mbushur me vepra të mira, e mbushur me dashuri, e mbushur me ndihmes ndaj të tjerëve, e mbushur me përkraje, e mbushur me mirësi që vezullohet dhe që shndrit nga ato për tek tjerët edhe i kap edhe i ndriçon edhe tjerët. E nëse nuk bëjnë dot mirë ato, kur nuk bëjnë dot keq. Po kush është nata e tyre? Si e kalojnë natën ato? Si e kalojnë natën? Kush është nata e tyre? Nata e tyre është nata e më e mirë, siç thot Allahu xhaleshanuhu në ajetin tjetër, walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Ata cilët e kalojnë natën duke bërë sejdë dhe duke u ngritur në kom, pra duke u fal për Allahun xhaleshanu, për Zotin e tyre. Vallahi kur po e lexosha këtë ajet, thon drejtën jam menuar shumë ata them apo mos ta them.
ata trajtojnë xhuma, po mos ta trajtoj se nuk jemi as vetë të rregullt namazin e natës, Zoti na fal. Jo se është detyrim, absolutisht nuk është detyrim, por se robi kur të thot diçka, të paktën edhe vetë duhet ta praktikojë edhe duhet ta shoh. Ajo që ishte që më nxiti mua që më e thon është që pse mos ti nxis vëllezrit e mi edhe veten time, që ne vetë jemi për atyre që të përfitojmë nga këto cilësi, edhe ne vetë ja kujtojmë njëri tjetrit këto cilësi, se mbase Allahu xhaleshanu ne forcën e besimit që ne vetë bëhemi të rregullt edhe ke namazin natës. Siç njeriu mund të jetë i rregullt namazet dhe ditës, pra të bëhet i rregullt edhe namazin e natës. Çfarë ishte ajo e cila i bëri këta njerëz që në natën e tyre të lejnë rehatin, të lejnë butësinë e shtratit edhe të krevatit, edhe të ngrihen për gjithë natën, ndërkohë që gjithë jetë të tjerët qetësohen, këto nuk qetësohen dot. Ndërkohë që gjithë njerëzit rehatohen edhe çlodhen me trupin e tyre, këto një breng e madhe, ja trazon shpirtin edhe mendjen, ja trazon zemrën, nuk i le dot që të bëjnë rehatin e trupit, por ati nuk e gjejnë dot në krevat, e gjejnë në vend tjetër. Kush janë këto njerëz që nuk bëhet lav, jo nëpër kabare, nëpër klube note, tu pi, tu bot tape, tu trathu familjen, jo kshu, por se këto janë njerëz që pas kanë i diçka që i boka më ngrit nga krevatin, ndërkohë që të gjithë flejnë, është lutja, është lutja, i lutën Allahu Xheleshanu, për çfarë i lutën Zotit? وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا. Ata cilët thonë, o Zoti ynë, na e largon neve dënimin e xhehenemit, me të vërtet dënimi i saj është i përjetshëm. E kanë kuptuar që është i përjetshëm, sepse neve kemi panë këtë botë që ka halle, ka probleme, ka sprovat ndryshme, ka vështirësi, ka fatkeqësi, por se nuk rrinë shumë, do rrinë 3 ditë, do rrinë një javë, do rrinë një muaj, do rrinë një vit, e pastaj fillojnë lehtësohen gjërat, edhe mbas vështirësisë vjen lehtësimi, edhe harrohen ato vështirësi edhe ato vujtje. E ku mund të harrohet vujtja e xhehenemit që është përjetësisht? E duke shku, edhe duke nejt, e duke shku koha, e duke nejt në xhehenem, edhe më shumë të merrohesh edhe të futet dënimi kur e menoj që nuk maro kur. Ne vetë gjithë e dim këtë, pa e dim me zemër, apo e dim vetëm thjesht, kështu e kemi lexu edhe e kemi një gju, a e dim me shpirt këtë punë, apo nuk e dim me shpirt. E këto njerës janë robë të mëshirusit, që Allahu Xheleshanu i veqoje kuptun me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. A ke provua vllajim kur të karana i halli modh? A ke provu kur të karana i sikleti modh prej sikleteve dynjoz? Pun me lek ose pun me nëj fatkejsi ose me nëj sprov shneti apo nëj diçka tjetër. Ke fëmija, ke prindi, ke tjetri, ke vetë vetja. A e ke provu në i herë vëllajim, kur mund kesh në i haltë modë në prokurorie dhe pritet që me shkua dhe mund bishë edhe në burgë për shembul. A ke provu në i herë që mund tjetë diçka që mund tjetë katastrofike dhe mund tjetë fatale për ty? Wallahi e kemi provu masë dhe gjithë edhe në gjumë. Edhe në gjumë të rimenja ke halë ke problemi. Ti e shtri, sy ti ke mylje në gjumë edhe në gjumë të rimenja aty. E kur robi i provo këtë gjona, atëhere aty e kupto që këto njerës të cilët u lidhen me gjennetin edhe u lidhen me Allahun Xheleshanu u shumë, e krasun edhe pan halët e dynjasa dhe halët e ahiretit, edhe aqë qartë e kanë qështjen, edhe aqë sigur të janë edhe të premtimet e Allahu Xheleshanu, edhe aqë të madhe e kanë sigurin të këzoti i tyre, sa që ju ka bo halë dhe prokupim xhehenemi, moj modë se sa qdo halë tjetër, asi gjo tjetër nuk ka kuptim, edhe nuk ka lidhje, edhe nuk ka krahasim me këtë halë të madhe. E atyre nuk i le pra, nuk i le shpirti rahat me flejtë dhjumë, sepse kanë këtë halë. Jo mërjo, nuk kanë halë, borgje shë gjonëshë, nuk kanë halë, se i kanë hynë hakujtë edhe do vidita që do meret veshë vërtet, absolutisht. Jeta e tyre, dita e tyre është shumë korrekte, është mirësi, ato vetëm mirë shpërndajnë. E me gjitha te, o vllai ime, kanë lënë me janë punën e mirë dhe veprën e mirë, se nuk kanë siguri ke vetë vetja e tyre dhe nuk kanë siguri se dhe i shpëtoj vepra e tyre. E me një herë ato janë zhytë në lutje, edhe në përgjerim edhe në përkushtim dhe Allahu Xheleshanu dhe shpresojnë shumë ke mëshira e të madhit Zot, se kur nuk kanë besë dhe nuk kanë siguri ke veprat e veta. Me gjithë se janë shumë të regullt edhe shumë korrekt edhe shumë devoqëm. Atëherë e thonë, o Zot në ruaj nga zjarri i xhehenemit. Me të vërtet, zjarri i ti është i përjetëshëm, dënimi i ti është i përjetëshëm, në ruaj o Zot. Se nëse nuk në ruaj nga jo, atëherë gjithë tjerat janë kot, nuk kanë kuptim. Njeriu më i begatum këtë jetë në këtë dynja do të cilët para Allahu Xheleshanu në ditën e gjykimit, një moment do të futet në zjarë xhehenemit, për një moment do dali prapë.
edhe do t'i thuhet, o robi im, a ke pa në i her hajër, a ke pa në i her mirësi, o robi im, dynja njeri u më i begatum, kush mund tjetë, a i që s'ka pas provë me sy që gjonat i ka pas dyst, a i cili i ka lindë dhe ka lindë mes të mirave, nuk o lodha asë i sekund, kush mund tjetë njeri u më i mirë, imaginoje, e me të fut në gjehenem, gjehenemi paska i gjoj që ta fshika kujtesën fare, ta të zero ka hardiskun komplet, edhe dilke pasaj thoke, o Zot, wallahi mare e tu hajren kat, s'kom pa në i herë mirësi, o Zot, edhe nuk është duke gënyu se me të vërtet, a i dënim t'i harot gjitha mërësit, t'i harot gjitha të mirat e kësa jetë, 70 vjetë, 80 vjetë, 100 vjetë, sa mund tjetë jeta. Atëherë, ju drejtunë Allahu Gjeleshanuhu, inëha sa e të mustekarën wa mukama, o Zot, ku ka vend banime dhe strehim më të keqë, se sa gjehenemi, pra ndaj në ruaj, o Zot, nga e keqa e dënimit tënë. Kam ledzu në për libra, që për para që herët, se ka pas për njerëzve devotshëm cilët, thonin, i thotë dikush, tilte natën, për shkak të gjithë gjithmonë natën, duke u falë, ose i gjithë në xhami, ose duke qajt, ose duke meditu me vetën e vetë. Edhe i thotë, pse nuk flesë, s'po të shofim në herë kur flemë, vla. I thotë, wallah, i thotë, dhehebe, thotë, dhehebe naum, ka hikë, thotë, gjumi. Kushe ka bo gjumin me hikë, kushe ka përzon? Edhebe hul khauf, minë nërë, e ka përzon gjumin frika nga zjarë i gjehenemit. Neve këtë gradë nuk e imaginojmë dot. Nuk e imaginojmë dot. Por, të pakton, a duhet a kemi frika Allahun Gjeleshanu, ajsa të jemi i qik korekt me njerëzit edhe ajsa mos të hymë, hakun e tjetëri ta kemi i qik për marë. Si po e kërkojmë gjenetin e Allahun Gjeleshanu neve? Si po e kërkojmë gjenetin e Allahun Gjeleshanu neve? Vetëm thjesht thot, goja o Zot, mjep gjenetin dhe mërin nga zjarri. E kur del nga xhamia, pastaj, babën e nonën se shef me sy. Pastaj komshion, asë se ke problem fare, në qofë se je më i fort e shkel me kom. Në qofë se del nga xhamia, pastaj, kënej thua Zot, mërin nga zjarri i gjenemit, hakun e tjetrit se ke për gjo, se ke problem. Kënej thua Zot, më falë gjenetin, mushen syt me lot. Pastaj kur del nga xhamia, i më kat nuk e ledot. Është duket mënu më kat, edhe e keqa, edhe duket mëlu, edhe duket myt. E me gjithat e ti nuk gje forcen. Po qa kërko prej Allahu Gjeleshanu ti, qa po kërko ti, kërko me goj. Thuaj o Zot, më jep forcë, largohem se nuk kam forcë dhe nuk po gjej dot mundësi që më largu nga kjo e keqe. O Zot, më nimo se po nuk më nimove ti. Unë nuk i lej dot këto gjëra sepse po e shoh veten time që jam shumë i dobët. O Zot, më fal dhe më mëshiro se po nuk mëshirove ti. Kush do të mëshiroj përveç teje? Jam i marrur nga fillimi deri në fund, fuaj me gjithë zemër edhe me gjithë shpirt. Kërkoj forcë dhe mbrojtja Allahu Gjeleshanu. Boj me sinceritet, se edhe atë mëkat edhe atë të keqe që masë zemrën se ke gati me talon, ka për ta bo Allahu Gjeleshanu marrë me elon. Kuptoj e i gjoj që qëta ka ndalu Allahu është e keqe për ty. Ajo ty ta merë riskun, ajo ta merë bereqetin, ajo ta merë mirësin, ajo ta merë gjdo gjo dritën e fityrës, ajo ta merë begatin ke familja jote, ajo ta merë gjdo gjo ti mjullë rrugët, gjitha. Në qovë se jenë mirësi sot, dije se po ti lesh mëkatët nesër, edhe më shumë ka për të hapë Allahu Gjeleshanu, se mëkati është errësirë, e bindja ndaj Zotit, është dritë të cilën të falë i madhi Zot Allahu Gjeleshanu. Ata cilët e kërkun gjenetin e vllajime dhe motrajime për të mbyllë hytë bëntime, e kuptun që çdo gjë tjetër përveç kësaj nuk ka kuptim, çdo gjë tjetër përveç kësaj është shumë e vogël, njeriu nuk është haram që tjetojt mirat e kësa jetë, absolutisht. Po për para gjenetit me shqit edhe me elon gjenetin mazdore për diçka për kësaj dynjaje, vallaj, kjo është trektia me dobët edhe kjo është trektia me humbur. Trektia me falimentume. Një sahabi, si që të regohet, kur dhe emigrote për tek profetit sallallahu alaihi wasallam në Medine me u bë musliman, e marin vesh ato mos besimtarët e vetë aty që kishte ke qyteti vetë Mekë edhe i gjëmojnë me vrapë se nuk doshin me elon që me shku me mështet Muhammed Mustafa alaihi salatu wasallam. A keni pa juve kur në njoni do me mështet për shumë profetin a.s. do me mështet vërtet, ti vejnë gjithë kam rapa me ta luftojmë, ta pengojmë, mos shkojmë atje se i bojt kratë vërtet e sekshon. Subhanallah. Atëherë, e kapin rrugës e arrin, edhe i hypen me i kodër kështë vogël edhe i thotë, në qofë se juve thotë, do një me më vrathot, dijeni se edhe unë i kam ca shi gjeta, do më gjuni, do ju gjujtë,
Mas e vritëm, thot, po disa për ju shdi vras. E kështë nda amenin. Atëhere, i thonë, jo, i thonë, po ti e i pasur shumë, ke lonë gjithat pasurin me eke. A, për pasurin e keni fjallën juve. Shpin edhe gjithë pasurin, shkoni mere, e një thotë, vetëm leni rahat, shkoj atje ku jam nisë, sepse unë, thot, e kam nda me timen. Nuk i hyte në gjonë sy, asë i gjithë tjetër, ishte gati, që edhe në qofë si ju kërkote pasuria, vetëm e qenë me Allahun, edhe me qenë me profetin alej salatu e selam, i kishte dvoglat gjitha. E kishte ndaja, kishte hapë Allahu zemrën. Mi thot, i dërgumi Allahut, i thot, me dëvërtet, thot, trektia jote ka fitu, thot, ke zgjedhë Allahun edhe profetin, e mos e qaj kokën, pra si gjithë tjetër, subhanallah. Kjo është pra, ti jesh musliman ose ti jesh ibadur Rahman. Do të vazhdojmë në hutbet e tjera me lejen e Allahut xheleshanu, me cilësitë atyre cilët janë ibadur Rahman. Vëllezër të nderuar edhe motra muslimane, në mbyllje të hutbes tonë, neve, siç e keni vënë re juve, ka pas edhe raste të tjera, kemi bë nxitje ose thirrje me dashamirësi për dua për njëri tjetrin. Dikush mund të ketë pasje halli problem i njërin spital, dikush mund të ketë pas për shembull i siklet ose i diçka, edhe ka gjetë ngrohtësi tek duaja e besimtarëve, te duaja musliman. Ne jemi vëllezër me një tjetër, ne jemi i familje, ne jemi i shtëpi, jemi sot gjithë mysafirët Allahut xhaleshani, i pasur, i varfër, ai që është intelektual, ai që është njeri i thjeshtë, ai që është tregtar, ai që është, të gjithë neve jemi vëllezër këtu, jemi rreshtu të gjithë nëpër rreshta krah për krah para Allahut xhaleshani, i lutemi Zotit që të na falë, të na mëshirojë. Atëherë vëllezër, ndër un po them i diçka. Vallahi duaja e besimtarit ka bereqet edhe ka hajër të madh. Prandaj gjej rastin që t'ju them. Dikush prej vëllezërve ka prindin e tij në spital. A ka mundësi ta bëjmë i dua që Zoti t'ia shëroj? O Zot, shëroj ata të cilët janë nevojë dhe kanë nevojë për shërimin tënd. O Zot, jepi shërim sa më të shpejt, jepi falje të gjithë muslimanëve, fali prindit tan, mëshiroj o Allah edhe na bashkon bashkë me ta në xhenetet e begata. Zoti ju nderoft edhe Zoti ju shpërblef me çdo mirësi. Mos e lejni duan mas dore, bëni dua për njëri tjetrin, për besimtarët dhe besimtarët, se Allahu xheleshanu çdo mirësi ju a kthen juve pra, siç luteni për ta. Inna Allahe ye'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat. Zoti ju nderoft, Allahu ja shpërblef. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.